Некими дискутуємо з продажцями, з одним дукаєвим, з одним баша. Перед аналізуєш башку, мусим тоже з неб'ята башки з досвід. Падишим, що нежитимен тим з одним дука іште кандидати, то дискутуєш фітуєш. Por si që ka deklaruar dhe vetë Zori Duka edhe ne, do të konsideronim çdo kandidaturë alternative cila mund t'i ofrojë të djathtës Bashkinë e Durrësit. Dhe kjo ka qenë fryma e diskutimit, pa dyshim që zonja Duma është tashmë një figurë publike politike, një zë i opozitës shqiptare, dhe ne do të bëjmë atë që është më mira për të fituar Bashkinë e Durrësit së bashku me Partinë Demokratike dhe leat të tjerë. Pra, jeni tërhequr në një farë mënyre nga vendosmëria se Zoti Duka është figura sipas edhe të gjitha sondazheve me cilat opozita do ta fitonte Bashkinë e Durrësit. Dua të sqaroj edhe një herë që kandidimi nuk e ka kërkuar Zoti Duka, te Zoti Duka e ka kërkuar Zoti Basha. Në rrethanat që u krijuan, ne dhe Zoti Duka jemi takim që zhvilluan në Durrës, tam që jemi të hapur për një kandidaturë e cila do të marrë dhe vlerësimin ton për të mundësuar fitoren e Bashkisë së Durrësit. Uroj dhe shpresoj të kemi bërë zgjedhjen e duhur. Nuk ka në këtë aspekt asnjë gjë personale, as në unë, as në Zoti Duka, përveç se dëshirës për të bërë atë që është më e mirë, javën qytetarëve të Durrësit, edhe qytetarëve shqiptarë, jo vetëm Durrës, edhe të tjera, mbështetjen maksimale për të pasur kryebashkiak ata që meritojnë. Zoti Mediu, ka aktualisht Partia Republikane një marrëveshje me Partinë Demokratike dhe a ka zona të ndara në cilat do të garoj Partia Republikane me kandidatët e saj? Ka një marrëveshje në parim për mënyrën e funksionimit të këti koalicioni, ashtu si që janë konsideruar edhe figurat Partisë Republikane, në bashki do të është të rëndësishme, të propozuara edhe nga vetë struktura e Partisë Demokratike, por të 61 kandidatë kryetar bashkije, në rastin e konkludimit të kësaj marrëveshje nga ana e Asamblesë Kombëtare të Partisë Republikane, janë të Partisë Republikane, ashtu siç janë vetë Partisë Demokratike. Nuk kemi ecur me idenë që kjo i takon Partisë Republikane apo i takon Partisë Demokratike. Kemi ecur me idenë që janë 61 kandidat të opozitës shqiptare, të cilët vinë në mirëkuptim dhe në angazhim përbashkët për të fituar. Një ditë më parë deklaruat se marrëveshja me Partinë Demokratike është sa afër edhe larg. Mbetet sërish në këto nivele një marrëveshje me Partinë Demokratike? Jo, sot besoj që jemi në realitet më afër marrëveshjes, por padyshim që ditën e hënë kur mbledhet Asamblea Kombëtare do t'i japim rendimin tonë përfundimtar për mënyrën e angazhimit në fushat elektorale.